Edhe me punën të amë me aktivitetet të një. Dilara, të kjo pjesa e famshme, në fakt e kemi vetë edhe Bekën, një ishë konkurent të Big Brother. E dim gjithë që është VIP, very important person. Shota, so ko VIP në Big Brother? A ko VIP në Big Brother? Se përmendit që ti ndoshta vetë je njoft më herët para se me hinë në Big Brother. Dhe që shëndron kjo pjesa? Që shëndron kjo pjesa, kur ndoshta shumë shpesh e kemi pa kur ka ardhur dikush i ri, e keni pyetur se kush je dhe çka bën. Po kjo ideja, çka është ideja Soka pas... Në fillim me të thonë drejtën, kur zgjidh kastin, fillim kanë qenë kandidat se cili karakterit ndryshme për tjetrin. 80% i kam njohë, disa personalisht, disa si vetëm si emra. Ka pas 3-4 veta që unë më të vërtit si kam njohë, disa janë prezentu, unë e bëj këto, unë e bëj këto. Po okej, aty kemi qenë gjithë barabartë, më kuptojnë. Për ndryshe një jetën e përditshme, unë mënoj që Kosova s'dija mundet mu që u vetë, për deri sa ti e bë një punë caktume, unë jam artiste, ti e prezentu, ju e një prezentus, kështu që kjo nuk na bën, nuk më bën vetë mu ma shumë se ty, apo dikën tjetër, ata ka mërmana na se cili kena punët tona, nuk e jetojnë në jetën e VIP-në Kosova, absolut VIP. Kisha qujtë ata njerës që ti s'ki shonës mi pa. Për dhe sa unë e pi kafe, ku pin krejt, na jena krejt njerës normal. Edhe aty në shtëpi i kam respektu krejt njerës normal, si dikon që se kam njovë, si dikon që kam njovë, që kam pas meke dhe që... Për ndryshe, tash, për shamëll, kosti ri, banor të ri, mu pëmë duke si Big Brother tjetër. Për me u kove. Po, adin unë me të thënë drejten, s'po du më të regu, me ndje madhe, po me dëvërtit, disa si kumë njoftë. Jo, kjo është, në fakt nuk ka këtu diçka për më të regu me ndje madhe, sepse egziston angazhimet e ndryshme dhe si kam njoftë, unë ndoshta problemi që nuk këshyri shumë televizion, se unë i punoj dy pune, palestra, asene, po me dëvërtit si kam njoftë këtë fundit. Për shtypja e parë kur ke dalë prej shtëpisë, cila ka qenë? Shtu me nga të regu, momente atëfar ustimin ka i koridori kuqë, që ka menojshë, që ka ndovë? Masi që i pash fëmijët e vllaut, ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm, se unë nuk e di që ka është me pas fëmijë, po fëmija vllaut ma japin i lumturi jashtëzakonisht madhe. Edhe si ku më taku ata, edhe ku më thonë, edhe me dalë tash së maninë, edhe ju e keni pa dhe vetë, kam dalë tu kesh, as pa qajt, as pas një sen, tu kesh, kam dalë tu ecë, koridorit që më bëjshin pytja ata. Ka qenë një moment, ju i miri jemi, isha duke pritë të më hapë dera si banore eliminume, edhe e një moment dinin, thot, banor, para ju dhe banorja ma pëlqyrë dhe ma u rryrë e jotja dhe unë nola, mu ka dog bumerang. Athe që ka kumbo jashtë, se se ke dita. Më se vrojta, me i ka në mrena, që s've di, a më kuptojnë. Po si do qoftë, mas e kryta intervjistën, ma dha në telefonin në ndorë, aty të në ndryshoj qdo gjo. Tani mas një, morën kjo të dinit kuptim, apo... Paka shumë, shiko, unë e kumprit që ka me pasë dhe këndërmije, normalisht, se cili me kandidat që unë kam pasë debate, unë s'kumprit me dalë mund për qafa ta dhe mund putë. Normalisht, e kumprit ka një fjallë të keqe, po unë mu vetë mu mërzisin kur shojnë të vdek taj, të vdek të njerës të familjes, familje eme s'kom qarë mu më prek, unë nëse e baj një gabim, unë e duhet mu përbalë vetë ma të gabim, ju familje eme, sa ta s'kan të bëj me mu. Por realisht që kjo ndodhë shumë shpesh, në shumë komente kur e shohim në përgjësi në vendin tonë. Po, pasaj fjallët e mija ju dullin, minjerë, mas shumë pak. Tu kemi mundohalli pas pak të fjallët e tua, sepse i kemi edhe disa pyetje nga publiku. Do me thunë për edhe paka shumë se që ka kanë ujtë me pyetë publiku, sepse në Instagram.